Bora Zemanit ka prezantuar ditën e djeshme puntatën e dytë Dancing with the Stars. Moderatorja ka marrë komente të shumë dhe komplimenta nga fansat e shumët, por duket se ka pasur edhe nga ata që kanë ndjerë edhe keqardhje për të. Dhe flasim pikërisht për Donaldin që duket se edhe këtë të premte e ka shoqëruar partnerin e tij në backstage të programit. Pas si mbrëmja përfundoi, ai publikoi një foto të këmbëve të moderatores. Ashtu si shihet, Boran e kam vrarë këpucët me takaj që kam bajtur veshur, ka ish kam mjaftuar që aktori humorit të ironizoj në rjetet sociale. Gjuna, shkroj veshaj kras instastorit ku dukeshin këmbët e vrara të Borës. Kujtojmë se edhe natën e partë të spektaklit, Donaldi ishte me Boran për gjatë gjithë kohës duke publikuar video fani. Qa të shkuar? Dhe të shkojnë sta, po vetëm kur të hecësh, këtë e qikohë vitisë, do bistori. Kur të hecësh, këtë e u pak të e pasër futu në skandë. Okej, okay. Nata e pare Dancing with the Stars përfundoj me sukses dhe Bora Zemanit shkëlqeu në moderimin e këtij spektakli. Gjatë gjithë mbrëmjes në pavaskim personi që i ka qëndruar pranë moderatorës, ishte partneri i saj Donald Veshaj. Aktori i humorit nuk ishte si të mos ishte pranë të dashurës, për ta suportuar atë. Donaldi duket se nuk e ka lënë vetëm për asnjë moment dhe nuk e ka lënë rehat Borën në papaskem, duke publikuar dhe disa foto fani në Insta story duke e ngacmuar. Çaj e ti, çaj e? Çaj e ti, man? Shkroi aktori tekst që ka filmuar moderatoren duke lexuar skaletën pak para se të dalë në skenë. Kujtojmë se Bora Zemanit dhe Donald Veshaj kanë qenë kur e fjala e medjave gjatë muajve të fundit me putjen e famshme në Big Brother VIP, lidhjen e aktorit me Beatrixën dhe rikthimin me Borën, por si ndodhi ribashkimi i tyre. Sigurisht, një rol ka patur edhe Stemi Jaupaj, ku këtë në e tregoj Donaldi gjatë emisionit Më Lër Të Flas, ku zbuloj se i ka shkuar Stemit dhe e ka takuar disa herë.